أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta siç meriton ai të falenderohet. O Zoti ynë, ty të lutëm, jo Allah, në mshiro ti e më i madhi më shiruës. Në udhëzo në rrugën e drejt për tek më e vërteta, më e drejt ati e udhëzuesi dhe orientuesi. O Zot, në furnizo me të mirat dhe begatit e tua. Ti e falësi dhe dhuruesi i begative. O Zot, ynë, ty të lutëm, mos e dëno atë të ubim që mblidhet për ty. Mos i dëno ato gjuhë që flasin dhe tregojnë për madhështinë tënde. Mos i dëno, o Zot, ato sy që përloten nga frika prej teje ose nga dashuria për ty. O Zot, lutemi me përgjeri, mos i dëno ato zemra që janë përmallura në takimin tënd dhe që janë plot me shpresën për ty. I lavdruar qoftë Allahu, i cili na nderoi me librin më të mirë të zbritur hynor, me profetin më të mirë të dërguar mbi tokë, na plotësoi begatinë e tij me fenë e bukur cilën na adhuroi. Kur njerëzit qëndrojnë në ditën e madhe, në ditën e gjykimit, në rasatin dhe në fushën e kiametit, për një ditë e cila është sa 50,000 vjet, siç thot Allahu xhelle xhelalu në Kur'anin famlar, e për disa Zoti do ta bëj wakana yawman 'alal kafirin asira. Për mos besimtarët ajo ditë do të jetë shumë e vështirë, mos mendojnë se do e kalojnë kollaj. Ndërsa për disa të tjerë, siç thot profeti alayhi salatu wassalam, është sa të fali 2 rekat të sinqerta dhe të begata, siç ka pas fal për Allahun xhelleshanuhu. Në këtë ditë disa njerëz do ta pyesin të madhin Zot dhe do t'i thonë: ja Rab, o Zoti ynë, si ka mundësi që disa njerëz ne nuk i shohim këtu në fushën e kiametit, ku janë ata që është bërë me ta? E i thot Allahu xhelle xhelaluhu, ne i kemi futur me shpejtësi për në xhenetet e begata, ashtu si ata me sinqeritetin më të madh shpejtonin për adhurim dhe veprat mira. Ja Rabbi, hadhi dhunubi fil wara kathurat, o lejse li fil hashri amelun jun gjini, o kad e tejtu ke bit të uhidi e shabu hu hubbun në biji wa nga dhe lkadru je këfini. O Zotim, këto janë mëkatet e mija sa shumë që në kanë bërë. E në ditën që dalë për parateje nuk ka gjë që të më shpëtoj, por unë vite këti, o Zot, me dashurin, me besimin e pastër për ty dhe me dashurin për profetin, e nuk ka dyshim se kjo do të më mjaftoj. E shhedu e la ilahe illallahu wahdahu la sharika la, dëshmojmë nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit se i vetmi që me drejt meriton adhurimin askush tjetër përveç ti. Nuk ka kontestim dhe nuk ka asnjë fard vërtete përveç se Allahu xhelle xhelalu është i vetmi Zot që me drejt meriton adhurimin askush tjetër veç ti. I vetëm krijimin e ti, i vetëm në veprat e ti, i vetëm në adhurimin e ti, i vetëm në emrat dhe cilësi dhe atributet e ti. I madh është Allahu, çdo gjë prej ti qëndron, çdo gjë ati i përullet dhe ato e lavdron. O fuqia e çdo të dobti, o krenaria e çdo të mirë, o pasuria e çdo të varfri. Kush foli, o Zoti ynë, ti di cilësinë e ti.
kush fshihet ti mës miri din brendin e ti, kush jetoj garantove riskun e ti e kush vdijt të këti është këthimi dhe përfundimi i ti. I madhi Zot në Kuranin fam lartë ju drejtua çdo besimtari dhe besimtare dhe i tha qartazi, ja e ju helledhina amenu, o ju që i thoni vetes besimtar dhe që mendoni se besoni Allahun xhelleshanuhu, o ju që besoni Allahun dhe ditën e madhe, i madhi Zot po ju jep një këshill dhe po ju përkujton, ku enfusekum wa ahlikum nara, mbroni dhe kujdesuni për vetvetet e juaja që mos bini në dënim, mbroni vetet e juja nga dënimi Allahut dhe mbroni familjet e juja nga dënimi Allahut. Kush është ky dënim? Ky dënim çfarë ka pra si cilësi si e përshkroi Allahu xhaleshanu këtë dënim, i cili është shumë i dhëmshëm. Wa quduha an-nas wal hijara. Lënda djegse e këtij zjarri dhe e këtij dënimi janë njerëzit dhe janë gurët, Zoti na falte dhe Zoti na ruajt. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Dhe dëshmojmë se i dashuri i zemrave tona, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, ishte robi dhe i dërguari i Allahut xhelle xhelaluhu. E dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzin. O Zot, dërgoi ati salavatet dhe selamet tona si më i miri profet dhe njeri, ati familjes ti, shokve ti, dhe o Zot fali dhe mshiroj dhe gjitha ata besimtar dhe besimtare që me përpikmëri dhe me sinqeritet mundohen ndjekin rrugën e tyre. Thot Muhamedi alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qoftë me të, në hadith vërtet të cilin e transmeton Ibn Omeri, thot e dëgjova profetin alayhi salatu wassalam i cili mbante hutbe dhe thot: la tansul azimatein, mos i harroni dy më të mëdha fare, dy gjërat më të mëdha, dy çështjet më madhore. I than wa mal azimatan, kush janë dy çështjet më madhore ja Resul Allahu i dërguari Allahut? Tha el gjennetu wa nar, është gjenneti edhe është gjenemi që i ka kriju Allahu xheleshanu. Këto janë dy gjërat më të mëdhaja. Nëse njeriu duhet ketë pra piksynime njetë, nëse njeriu duhet ketë qëllime dhe objektiva, prej qëllimeve dhe objektiva më mëdhaja që duhet ketë ai i cili i thot vetes besimtar, është që të kërkoj gjennetin e Allahut me vepra, me shpirt dhe me dëshirë të madhe, dhe të mundohet që të ruhet nga dënimi i Allahut, Zoti na ruajt. Njeriu hutohet, njeriu harron. Një ditë mund të jesh shumë mirë me besim, edhe disa ditë mund të jesh shumë mirë me besim, po nuk kalon shumë. Djalli i mallkuar bën gjën e vet dhe bën punën e vet, gjithashtu ambienti bën ndikimin e vet. Të gjithë njerëzit e këqijta, ata cilët ndihmojnë djallin e mallkuar, japin ndikimin e vet dhe japin përpjekjet e veta, e nuk kalon shumë, robi bien gjuna dhe bien në mëkat, i rëshket këmba, për një moment dobësohet, edhe fillon besimi i tij të venitet edhe të vyshket, edhe fillon që ti dobësohet në zemër, pra edhe ti fiket. E njeriu harron se me mos kujdesjen e tij ai nuk e shmang dot shkrimin e librit. Gjithë secili prej nesh shkruan një libër. Gjithë secili prej nesh shkruan një libër, është libri i jetës e që ndisim ne me veprat tona. Ne harrojmë se me shkujdesjen dhe me pakujdesin ton jemi duke qëndisur përfundimin dhe fatin ton. Me ato vepra cilat i bëjmë dhe neve nuk kujtohemi dhe shkujdesemi ndaj tyre, qoftë ato të mira apo të këqija, dije vëlla ime dhe motra ime, se janë veprat për cilat ti do të pyetesh dhe në bazë tyre do të gjykohesh ditën që do dalësh përpara Allahut xhaleshanuhu. Ne harrojmë se mos me mospendimin ton dhe me vazhdimin nga mëkatin mëkat dhe me zhyt jenë pranë mëkat dhe mos largimin prej ti dhe mos abandonimin e të këqijave, ne harrojmë se i kemi vënë vetes tonë pra një barë shumë të madhe për ditën që do dalim për para Allahu xhelle xhelaluhu. Ne dim shumë mirë se shejtani është armiku jonë, por se vazhdojmë të ndjekim shpresat i kemi varë tek mëshira e Allahut xhelle xhelaluhu, por se çfarë jemi duke bëneve vllai ime dhe motra ime për ta fituar mëshirën edhe faljen e Allahut xhelle xhelaluhu. Prandaj duhet shumë shpesh
këshilla dhe përkujtimi, se i madhi Zot thot, fe dhe kjer fe inë dhikraten fe ulmu minin, përkujto, sepse të gjithë kemi nevoj për përkujtim, kush do qofta i dietar, kush do qofta i imam xhamie, kush do qofta i besimtari thjesht, të gjithë kemi nevoj për përkujtim, që të përkujtojmë pra fjallën e Allahu Gjeleshanu dhe të vërtetat dhe realitetet me cila do të përballemi, të bëhemi edhe më koshien në jetën tonë përditshme, të ruhemi nga e keqja dhe të bëhemi sa më të mirë dhe sa më të dobishëm me Allahu Gjeleshanu dhe me krijesat. Prandaj përkujto Muhammed, përkujtoi besimtarët, sepse përkujtimi dhe këshilla ju bën dobi besimtarve. Një ditë fale i profeti alayhi salatu wassalam, siç tregohet jo namaz farz, në namaz tjetër pra. Dhe thuhet se ka qenë namazi i natës. Tek fale i profeti alayhi salatu wassalam lexon prej Kuranit famlarta jetet në cilat përmendej dënimi i Allahut xhaleshanu. E kur mbaron kthehet nga shokët e tij, nga sahabët, dhe i thot ju jap një këshill, ta'awadhu billahi minan nar, ta'awadhu billahi minan nar, ta'awadhu billahi minan nar. Tre herë kërkojnë mbrojtje Allahu xhaleshanu nga dënimi i tij nga zjarri, kërkojnë mbrojtje Allahu xhaleshanu nga dënimi i tij nga zjarri. Uajlul li ehlin nari minan nar, mirë për banorët e zjarrit prej zjarrit, pra prej dënimit Allahu xhaleshanuhu. O Zoti ynë, ty të lutemi që na dëgjon dhe na shikon, ti që je i gjithdijshëm dhe pranot lutjet tona, o Allah, na mbron nga dënimi yt dhe nga zjarri yt, ti je mbrojtësi më i mirë, o Allah. O Zot, tek ti e kemi shpresën, o Allah, dhe tek falja jote ne presim dhe shpresojmë. Vllai im dhe motra ime, për kujtimi i ditës madhe dhe i xhenetit dhe i xhehenemit prekupoi shumë njerëzit e devotshëm dhe njerëzit e mirë, të cilët e duan Allahun xhaleshanu me gjithë shpirt dhe e duan profetin alayhi salatu wassalam, derisa zemra ju zbut dhe syri i lotoi për Allahun xhaleshanu. A ke qajt në i herë për Allahun Gjelle Gjelaluhu? A të kalotu në i herë syni nga frika për Allahun Gjeleshanu, ose nga dëshira dhe nga dashuria për të madhin Zot? Si ndodh që nga i herë kemi shqetësime dhe lotët të rjedhin, ndërkohë që nuk e kemi pas në i herë shqetësim ahiretin dhe se kemi pas në i herë shqetësim gjennetin ose gjennemin? A i sa syri neve të nalotoj, Thabit El Benani, Rahimehullah, Zotje më shirof, desh u verbua, desh i ku shikimi dhe shkoj tek mjeku që të vizitoj. I thot mjeku, o vllai im, i thot o Thabit, nga e qara e shumë ty është duke të të hik shikimi, duhet të të mbyll kanalet e lotit, thot që ti mos verbohesh, se për ndryshe është i pashmangshëm verbimi yt. I thot nuk ka dobi, nuk ka dobi nga syri që nuk loton për Allah, nuk ka dobi nga syri dhe nga zemra që nuk loton për Allahun xhaleshanu, dhe nuk pranoj kur që me mbyll pra kanalin e lotit që ka gjithë se cili prej nesh, pra që i rjedhin lotët në sy. Ndërsa Abdul Ala At-Taymi thot, ati që Allahu xhaleshanu hu i ka dhën dije, sa do t'i ketë dhën, nëse dija e ti nuk e qon deri e ajsa lotoj për Allahun xhaleshanu, derisa dija e tij nuk e shtyn pra dhe nuk e ka çu deri në gradën ose deri në momentin që ti lotoj syri për Allahun xhaleshanu, është me hakikat do të është realitet se ati nuk ju ka dhënë as pak dije dobishme. Nuk po e them thot nga vetja ime, lexoni po deshët thënien e Allahut xhaleshanu ku thot, innal ladhina utul ilma min qablihi yakhiruna lil adqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula wa yakhiruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushua. Atyre të cilët Zoti ju fali dijen, kush janë ata që i fali Allahu xhaleshanu dijen, dhe çfarë bëri dija me ta, ku i çoi dija e dobishme këta njerëz, ata thotë i bien sejdë Allahu xhaleshanu hu, dhe ato e lavdërojnë dhe e madhërojnë Allahun xhaleshanu sa herë që vjen dhe ngryset dita. Ata janë përkushtuar dhe e dinë shumë mirë se premtimi i Zotit do të bëhet realitet, patjetër nuk ka shmangje, nuk ka diçka tjetër pra dhe devijim. E ata bien sejdë për Allahun xhaleshanu duke qajt dhe i shtohet edhe më tepër frika dhe ndroja ndaj Zotit tyre. Hasan al-Basri
Rahimahullah, Zoti e mëshirov, të regon se Aisha nëna e besimtarve, Zoti qoft i kënaqër me të, ka thënë: një natë thot e pyeta profetin alayhi salatu e selam dhe i thash: ja Resul Allah, hel të dhkurune ehlikum jaume l'kijame, ditën e madhe, ditën e kiametit, o i dërguari Allahut, a do të kujtosh, a do të mbjeri në mend ty për familjen tënde, duke dashët përfitoj nga profeti alayhi salatu selam, nga afrimiteti që kish pas këtë botë dhe nga deri i madh që ishte nëna e besimtarve, bashortja e profetit alayhi salatu selam. I thot: ja Resul Allah, në këtë jetë kemi pra, ti e mbështetje dhe je krah për ne, ti e lut Zotin për ne, ti ai i cili kërkon mëshirë dhe falje për ne, prej teje na vin mirësitë dhe begatitë Allahu xhelle xhelalu, prej shpalljes hyjnore, prej udhëzime dhe bekimeve dhe dritës dhe shka tjetër, o i dërgumi Allahut, vjen bereqeti. Po në ditën e gjykimit që më stepër mi do kemi nevoj, a do ta kujtosh familjen tënde, ja Resul Allah? I thot profeti alayhi salatu wassalam: për një ditë madhe dëgjo vllajime dhe motra ime, për ditën e madhe për cilën Allahu xheleshanu thot: yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli mriim minhum jo me idhin shënu jugni, ditën që vlaj do të abandonoj vlajnë e ti, e do të lejmë bazdore nënën edhe babën e ti, e gjithashtu do të lejmë bashortën dhe fmijet e ti, sepse çdo kush do të ketë çështjen e ti e cila e preokupon më shumë se gjithë shka. Ka likullu mriim bima kese berahin, gjdo kush do tjetë në ditë pengi veprës vetë, kullu nefsim bima kese betrahina, illa ashab el jemin. Gjdo nefs edhe gjdo shpirti gjallë do tjetë pengi veprës ti, përveç ashabu el jemin, ata të cilët do të ndajen nga grupi i djathve që do tjenë për në gjenetet e begata, me lejnë Allahu xhelleshanuhu. E për këtë ditë madhe, profeti alayhi salatu e selam i thot Aishës: o Aishë, thot, përveç tre momenteve në cilat askujt nuk i bin në men për askën tjetër, janë tre momente në cilat ndahen gjërat përfundimisht, dhe janë tre momente të cilat maksimalisht i preokupojnë njerëzit. A ke një në jërë vetën siklet kur ke qenë në jërë smunë shumë që s'bin men as për nusë, as për fmi, as për gjo? Apo ke në i haltë mund edhe nuk do me pa njëri me sy, do me nejtë vetëm, sepse është duke të shkatru për mrejnë halli dhe problemi që ke. E në ditën e gjykimit sikleti është aq i madh, edhe halli edhe prekupimi është aq i madh, në këto tre momente sa që askujt nuk i hy askush në sy, Zotin arrujt. Momenti i parë, thot profeti alayhi salatu wassalam, është momenti kur fluturojnë librat e veprave. Këto që themi ne që qëndisim ne me veprat tona, e bone i mëkat të shkrujt, e bone edhe i tjetër të shkrujt, e bone i vepër të mirë të shkrujt, e bone edhe i bamirësi të shkrujt, e bone edhe i namaz edhe i adhurim të shkrujt, e bone edhe i mashtrim të shkrujt, e bone edhe i vjedhje të shkrujt, e bone edhe një përçmim të shkrujt, e bone edhe një moralitet të shkrujt, e bone edhe i vepër tjetër të shkrujt, edhe i tjetër të shkrujt, të gjitha shënohen. E në ditën që do dalësh për para Allahu Xheleshanu, çdo kujt i jepet libri, fluturojnë librat edhe gjithë se cili do t'i vi libri vet. Por se problemi është deri sa të ndahet çështja, a do ta marrësh librin me dorën e djathtë dhe ti jesh prej të lumturve, apo do ta marrësh librin me dorën e majtë dhe ti jesh prej dëshpëruarve, Zotin arrujt, o Zot, kur mos qofshim prej tyre. Deri në këtë moment askujt si bin, nuk i bin men për askënd. Thot Allahu Xheleshanu: wa kulla insanin elzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Dhe çdo njeriu neve do t'i varim qaf librin e veprave të veta, librin e jetës, libri i jetës. I varim qaf gjithë secilin librit e veprave të veta. E neve në ditën e gjykimit do t'i nxjerrim pra librin përpara, edhe do t'i themi: iqra kitabek, lexoje librin tënd. Ti je gjykatësi dhe ti je llogaritësi më i mirë për vetveten tënde. Ja ku është një mëkat që e kishe lënë mas dore,
ja ku është edhe i vepër që e kisha arru, ja ku është edhe një e madhe që të duke vogën, ja ku është edhe një mëkat tjetër që se pendos që nuk u pendove dhe si kërkove falja Allahu Xheleshanu për atë. Ja ku është edhe një mëkat që e vazhdove për vite me radhe, kur nuk ju ktheve, edhe kur nuk patë forcën që të paktën ti kërkosh Zotit dhe të thuash o Allah, më jep forcë ta lej këtë mëkat, e ta lej këtë keqje. E do t'i shofër dhe gjitha, e duke pa të keqen, imagino për para Allahu Xheleshanu, sa e shef një të keqe zhytesh, e sa e shef një të keqe përmblidhesh, e sa e ke shef një të keqe tjetër të kurresh edhe ndjehesh keq, e me zorë shef që të gjesh një të mirë aty, që të të ndriçoj pak fytyrën, e kur del llogaria në fund fare, vetëm Zoti e din, se si do dali llogaria për gjithë secilin prej nesh. Thot Allahu Gjelle Gjelalu në Kuranin famlar, fa emma men utje kitabahu bi jemini, e atyre cile do t'ju jebet libri me dorën e djath, do t'a marin librin me dorën e djath, mos kujto se çështja është që ti mund zjedhësh kush është më i shkathët ta kapi me djathën apo me të majtën, sepse ata cilët nuk e meritojnë që ta marin librin me dorën e djath, dhe libri t'yre do t'jetë i zi me veprat këqia me mëkate dhe gjuna e plot. Do t'ja rëndoj Allahu Xheleshanu dorën atyre sa mali që kur mos ta ngrejnë, pra si që transmitohet edhe me e kap nuk kanë fuqi, ju ka paralizu dora e djath, nuk gjenë mundësi, pra me e kap vetëm se me të majtën Zotin arujt. E atyre cile do t'ju jepë të libri, do t'ju jepë të libri nga dora e djath, feje kulu ha u mukra u kitabia, do t'a ngrej librin për para të gjithë krijesave edhe do thot shifni, lexojeni librin tim, e mora librin me dorën e djath, fitore e madhe të gjithë, njerëzit shovin, lumturi e madhe, ka fitu fazën e partë provimit. E ai i cili e merr librin me dorën e djath, pa dyshim që ai është nga njerëzit e mirë me lehen e Allahu Xheleshanuhu. Momenti i dytë, të cilin e thot profeti alayhi salatu wassalam, është momenti kur vendosen peshoret e veprave. Si që thuhet në shumë hadithe dhe tekste të fesë islame, mund të peshohen aty njerëzit, mund të peshohen librat, mund të peshohen edhe veprat e njerëzve, se të gjitha bashkë mund të peshohen si shton dietarët e islamit. E do të jetë peshore e madhe nga lindja deri në perëndim, e do të vendosen veprat e gjithë jetës tënde, gjithë jetë shkrimi yt, nga ana djathtë e peshorës veprat e mira dhe nga ana majt veprat e këqija. E do të shofi robi dhe do të jetë në angth, do të jetë në angth, do të jetë në emocion shumë të madh dridhet i tëri, derisa të shofi se kush do të anoj ana djathtë apo ana e majt. Wa nadau al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Wa nadau al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tudlamu nafsun shay'an. Ne do të vendosim peshorat e drejtësis për ditën e kiametit, ditën e ringjalljes, as kujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi. Wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Nëse ka edhe një grim të vogël prej veprave të mira ose të këqija, ne do ta sjellim, do të jetë prezant. Ti e kishe harru se kishe llogaritë fare, do të shofësh dhe do të çuditesh se si Allahu Xheleshanu, që është llogaritësi më i mirë dhe drejtësia absolute hyjnore, do ta sjellë, do të jetë prezant aty derisa të vendoset drejtësia e Allahu Xhelle Xhelaluhu. E momenti i tretë është momenti kur vendoset këmba mbi urën e siratit, këmba mbi urën e siratit, për cilën thot profeti alayhi salatu wassalam, është sprov shumë e madhe. Vllajime dhe motra ime, sa herë që të shkoj mendja për mëkat, kujto urën e siratit, kujto momentin që do të vesh këmbën urën e siratit, ditën që do të vendoset këmba mbi urën e siratit, në ditë do të dallohet ai i cili qau për Allahun Xheleshanu nga ai që u hoj sikur qau. Ditën që do të vendoset këmba mbi urën e siratit, do të shihet ai i cili e ka dash Zotin me gjithë shpirtin, nga ai i cili u hoj sikur e deshi Allahun Xhelle Xhelalu. Aty do të shifen dhe gjithë gjëra dhe do të dalin pa. E do të ketë njerëz që kalojnë nga ana tjetër si rufeja, do të ketë tjerë që nuk dalohen, do të ketë tjerë pa që do të kalojnë me shpejtësinë e kafshës ose me shpejtësinë e dikujt që vrapon. E kështu me radhë, të gjithë ata cilët i don Allahu Xheleshanu dhe kanë bërë vepra të mira, më shumë se sa të këqijat, kalojnë për anën tjetër, derisa të qartësohet sa do të kalojnë njerëzit, do të kalojë njeriu apo do të bi poshtë në xhehenem Zotin arujt. Askujt nuk i bie në mend për askënd.
Thot Allahu Jelle Jelalu në Kur'anin famlart, thot wa im minkum illa wariduha, mos mendoj dikush prej jush se nuk do të kaloj urën e siratit. Mos mendoj dikush prej jush se nuk do të kaloj dhe nuk do t'i shkeli këmbë mbi urën e siratit. Çdo kush prej jush do të jetë prej atyre që kalojnë urën e siratit. Kana ala rabbike hatmen maqdiya, e ka çështje e premë dhe e vendosur prej Allahut xheleshanu, ka marr fund, është vulos. Thumma nunjil ladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jithia, pastaj thot Allahu xheleshanu, ne i shpëtojmë devotshmit dhe i lejm zullumqtarët që të bien poshtë. Zoti na ruajt dhe Zoti na mbrojt nga dënimi i tij, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tek Imam Ibn al-Mubarak dhe Taberaniu transmetohet në hadith të mirë se profeti alayhi salatu wassalam ka thënë, përveç mundimit që kanë banorët e xhehenemit, sikur mos mjaftonte kjo, janë edhe katër lloj njerëzish të cilët ju ashtojnë edhe më shumë mundimin atyre dhe ju bën barrë edhe më tepër. Imaginoni se çfarë dënimi do të jenë këto lloj njerëzish, Zoti na ruaj. Kush janë ata, o i dërguari i Allahut? Këto katër persona, i pari thot profeti alayhi salatu wassalam, është një person i cili është i mbyllur në tabut, pra në një arkivol, në një tabut, në një kuti prej prushi. Imagjino piqet e digjet aty mrena, sikur Allahu xheleshanu mos i kishte caktuar se këto nuk vdesin, kishin për të vdekur pra. Por se Allahu Gjellë Gjellalu i ka caktuar që kush më nuk vdes, qof në gjenet, qof në gjenem, khuludun fela maut, ka përjetësie, nuk ka vdekje kur. Dhe i sa do të mundohen edhe do të shtien siklet banorët e gjenemit nga këto njerëz, e do të thonë ma balu le abad, që është ky qof të largë, që ka vepru kynë këtë dynja në atë dynja, që pas ka marë këtë dënim, sa që i shtion siklet edhe banorët e gjenemit. Thot, qof të largut, i mbetën borgjet në qaf, e ai nuk i lau, edhe as nuk u përpoj që t'i laj, edhe gjithashtu i mori me të letë edhe me ndoj se i mashtroj edhe ja hodhi njerëzve, ndërkoj që me borgjet në qaf që njerëzit nuk ja falë dhe nuk ja bon halal, doli para Allahu Xhelle Xhelaluhu e mori dënimin e ti, Zotin arrujt haku i njerëzve shumë i rëndë. I dyti, thot profeti alayhi salatu wassalam, është një person i cili tërheq zvart për brendshmet e veta, zorët e veta, Zotin arrujt. Do të thonë, po ky çfarë ka vepruar? Ky është ai person i cili kur kryte nevojat fizike, me gjithë se falte namazin, me gjithë se ishte për atyre që adhuronin Allahun xheleshanu, me gjithë se e kishte digju dhe e ditë mirë se nuk duhet që të bëhet pispra, nuk duhet kujdeset që mos bëhet pistë tek rrobat e tij ose te trupi i tij, nuk u pastërohet pra ashtu siç duhet dhe dilte para Allahut xheleshanu pistë. I treti, thot profeti alayhi salatu wassalam, është një person i cili nga goja e tij vjell gjakë dhe qel. I thon, po ky çfarë ka vepruar, qoftë largu na dynja? Thotë, përdorte fjalët pista dhe kënaqej me përdorimin e tyre. A keni parë një person që është marifetçi dhe është shumë i specializuar në përdorimin e fjalëve të pista dhe të këqija dhe kënaqet sikur është duke bënë ai gjë të madhe, Zoti na ruaj. Duhet me heq dorë nga këto gjëra nëse je musliman, vllai im dhe motra ime. Ndërsa i treti, ndërsa i katërti, është një person i cili han mishin e vet. A keni pa dikë që të haj mishin e vet, Zoti na ruaj? Thon, po ky çfarë ka bërë na dynja? Thon, ky thon merrej me gibet gjithë ditën edhe gjithë natën për gojot e tjerët. E gjithashtu fuste sherrë dhe fuste përçarje midis tjerëve, e nuk ju pendu Allahu xheleshanu dhe nuk u kthy derisa shifeni si ka përfundu, jo vetëm vet, po edhe i fut sikletat e banorëve të xhenemit, Zoti na ruaj. O Zoti ynë, ty të lutemi ja Allah, o Zot na ruaj nga dënimi. O Zot, ty të lutemi ja Allah, na bëj neve prej xhennetlive. O Zot, ty të lutemi, o Zot i fuqishëm, dhe o Zot, ti e udhëzuesi dhe orientuesi,
na jep neve forcë, o Allah, që të shkëputemi nga të këshia tona. O Allah, na jep neve sinceritetin e zemrës dhe dritën e besimit që të triumfojmë mbi çdo vepër e cila na largon prej teje dhe të largohemi prej saj. Që neve, o Zot, na e tregosh të vërtetën, të vërtetë dhe të ndjekim atë, dhe të na e tregosh të kotën, të kotë, o Allah, dhe të largohemi prej saj. O Zot, ty të lutemi na falë në. Fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët dhe besimtaret. Amin. Inna Allah yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salat. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.